në Prishtinë. Grupi për studime juridike dhe politike publikoi një studim që tregon se qytetarët atje janë të pakënaqur me punën e gjyqësorit, posaçërisht në përpjekjet kundër korrupsionit. Shumica e të anketuarve kanë deklaruar se rushfetin në institucionet e drejtësisë mbetet i lartë, që nga përfundimi i luftës, sistemi i drejtësisë në vend ka mbetur fusha më e kritikuar dhe në sirtarët e gjykatave të vendit mbeten mira dosje të pasqitura. Nga Prishtina, njofton korrespondentin Leonat Sheu. Një studim i publikuar nga grupi për studime juridike dhe politike nxjerr në pas se perceptimi i qytetarëve ndaj institucioneve të drejtësisë mbetet negativ, posaçërisht në luftën kundër korrupsionit. Këtë pohime u bën të ditura në konferencën me temën Sfidat në sistemin e drejtësisë, pakënaqësia qytetare kundrejt punës së gjyqtarëve dhe prokurorëve, ku qëndron problemi, ku është paraqitur funksionimi dhe efikasiteti i punës së gjyqtarëve dhe prokurorëve. Albana Merja nga ky grup thot se të gjeturat janë shqetësuese. Rreth 52.8% e popullsisë mendojnë që personat me fuqi apo personat me pushtet politik kanë gjasa shumë të vogla që të ndëshkohen nga ligji. Pasi ata mendojnë që si sistemi prokurorial dhe sistemi gjyqësor është shumë influencuar nga politika. Zonja Merja thot se anketa tregon se shumica qytetarëve mendojnë se rushfeti është i lartë në për institucionet e gjyqësorit. Rreth 43.4% e qytetarëve të anketuar mendojnë që punonjësit e institucioneve të drejtësisë janë kërkojnë drejt për drejt ose pranojnë mito ose rushfet. Prapë është shqetësues fakti që 77.9% e këtyre personave që mendojnë që rushfeti është një ndër mjetet për të ecur para në sistemin e drejtësisë. 77.9% mendojnë që gjykatat janë institucioni më i prekur nga mitmarrja, ndjekur nga prokuroria me 69.4%, policia me 52.2% dhe Uleksi me 31.3%. Agron Çalaj nga zyra prokurorit të shtetit tha se luftimi i korrupsionit mbetet përparësi e punës, ndërsa sipas tij sfidë mbetet mungesa e personelit dhe numri i madh i lëndëve të trashëguara. Zyra e prokurorit të shtetit kujdes të veçantë i ka kushtuar sidomos planit që ka ka përpiluar për vitin 2017 tani më një plan punës. Më pasaj janë caktuar prioritetet për cilat zyra kërpëkërojt ka vënë në pa prioritet, sidomos e luftën kundër korrupsionit. Deputeti i Parlamentit të Kosovës, Armen Zemaj, njëherë është antar i Komisionit Parlamentar për Legjislacion, tha se të gjeturat e luftimit janë reale. Unë nuk besoj që është vetëm perceptim qytetar mangësi që i kanë këto dy trupa, por është edhe gjendja reale dhe këto duhet të pasqyrohen sakt, por mbi të gjitha duhet vënë edhe mundësi dhe alternativa që të përmirësohen, qoftë me legjislacion, por mbi të gjitha edhe mekanizmat e mbrëmshëm. Përfaqësues të sistemit gjyqësor në Kosovë thonë se krahas sfidave të shumta, gjyqësori po përballet edhe me mungesën e besimit të qytetarëve në sistemin e drejtësisë, i cili para vetes ka edhe numër të madh lëndësh ende të pasgjidhura. Që nga përfundimi i luftës, sistemi i drejtësisë në vend ka mbetur fusha më e kritikuar, ku në sirtarët e gjykatave të vendit mbetën me mira lënë të pasgjidhura. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.